Zbardhet pasuria e kajmakut. Mediat italiane, gruaja i shkrye bashkiakut me 1.9 milion dolar në bank. I kam kursime familjare. Bashkëshorti Agim Kajmakut i shkrye bashkiakut të Vorës që u prangos me 20 kg kokain, Merita Kajmaku ka deklaruar se ka rreth 1.9 milion dolar kursime familjare të ardhura nga biznesi. Në sjell deklarimet e fundit të pasurisë së bërë nga Merita Kajmaku vetëm disa muaj pasi shoqi u zgjodh krye bashkiak i Vorës. Merita Kajmaku deklaron edhe një apartament në Tiranë me sipërfaqe 114 metër në katror si dhe dy garaje, me vlerën e 128.000 eurove, me të ardhura nga biznesi. Merita Kajmaku i referohet kompanisë AME 2020 me objekt prodhimi, rritje dhe tregtim të farrave, luleve, fidanve, pemve të ndryshme. Kompania është themeluar në vitin 2008 me kapital 100.000 lek, ku 49% të aksioneve i kishte Agim Kajmaku dhe 51% Merita Kajmaku. Si pas dokumentit publikuar, rezulton se në korik të vitit 2019, përpara se të merrte mandatin si krye bashkiak, Agim Kajmaku i ka shitur 49% të aksioneve bashkëshortes së tij për 100.000 dollar. Vetë Agim Kajmaku deklaron një ndërtesë dykatshe me sipërfaqe 92 metër katror dhe truall me sipërfaqe 300 metër katror në Vorë me vlerën e 37.000 dollarve, tokar me sipërfaqe 5875 metër në Vorë me vlerën e rreth 33.000 dollar, apartament 72.2 metër katror në Kavaj me vlerën rreth 23.000 dollar, ndërtesë 346.5 metër katror me truall 2.100 metër katror deklaruar me vlerën e 1 milion lek ose 10.000 dollar. Gjithashtu, Agim Kajmaku deklaron në llogari bankare 192.000 euro, si dhe 6.1 milion lek ose 60.000 dollar. Deklaron edhe një makinë Audi Q7 me vlerën 35.000 euro. Të gjitha këto pasuri Agim Kajmaku thot se i ka krijuar nga kursimet familjare si dhe nga të ardhurat nga bizneset, pra nga kompania me emër AME 2020.